Ju përshëndes. Pse bota qeveriset nga pleq? Të gjithë liderat botëror nuk janë më pak se 60 vjeç. Dhe pyetja është pse? Duhet të dini që nga kohrat e lashta tregohet që pleqt janë ata që gjykojnë më mirë. Por ç'është e vërteta, pas moshës 65 vjeç, thuhet që mendja degradohet. Dhe pyetja është si është e mundur që një pjesë e madhe e botës drejtohet pikërisht nga lidera pleq. Dhe a janë në gjendje që të drejtojnë? Tani le të diskutojmë, sepse ky është një nga diskutimet vërtet thelbësore që do kuptoni shumë gjëra nga këtu. Kush është rastisht nëse nuk e keni bërë ende, bëjni like faqes dhe videos që të shihemi sërish dhe faleminderit që jemi prerë bashkë. Shikoni, nëse do ta marrim për shembull që nga Trumpi 77, Xi Jinping po thuaj është edhe ai 65 vjeç. Nëse do të flasim për Netanyahu, edhe ai mbi 7 vjet. Nëse do të flasim për Biden 83, me një fjalë kur ishte 80, por nëse do të flasim për këdo nga këta, pra pjesa dërmuese e liderave, janë më shumë se 60 vjeç. Dhe ju si thoni, është mirë që një i moshuar të drejtoj dhe a është në gjendje të drejtoj, ose tjetra, të mbani mend që të gjithë këta, pra këta lidera, janë ata që vendosin fatin e çdo njërit. E vendosin fatin e atij shteti, vendosin fatin edhe të botës, sepse lëvizjet që bëhen atje, pra pikërisht në atë vend, bëhen edhe në mbar botën. Dhe kjo është një efekti domino. Shiko, në Senatin Romak, kur lindi pluralizmi politik, për ata që nuk e din, lindi në Rom pluralizmi politik, sepse ishin senatorët, pra lindën senatorët, dhe ishte vendi i parë që ishte një pluralizëm. Senatorët nuk duhet ishin më shumë se 45, maksimumi 50 vjeç. Ç'është e vërteta, disa prej tyre edhe te i kaluan me kalimin e kohës dhe çdo gjë ndryshoi, por fillimisht ata duhet që të vendosnin senator jo më shumë se 45 vjeç. Pse kjo? Sepse është më i kthjellët. Tani ka çdo gjë brenda kësaj, sepse po të flasësh për këtë është një labirint i tërë. Sepse, për shembull, duhet një karrierë, duhet eksperiencë në radhë të parë, pra duhet të ketë një eksperiencë vjetore, të ketë shumë vjet eksperiencë për atë që ai zgjidhet, por njëkohësisht duhet të ketë edhe një moshë të caktuar, sepse nëse ai nuk ka eksperiencë familjare, eksperiencë politike, eksperiencë monetare, etj, apo eksperiencë pune, si do të zgjidhë ai problemet? Pra, nga njëra është një thik me dy presa. Nga njëra anë është mirë kjo, por nga ana tjetër është keq, sepse siç tham, pas moshës 65 vjeç fillon dhe truri nuk është më si më përpara, themi të vërtetën. Nuk janë më të shpejtë si më përpara dhe sado nuk besoj që zgjidhen pra problemet në mënyrë të kthjellët. Nëse e mbani mend në vitet e atëhershme të Shqipërisë, unë mbaj mend të Shqipërisë dhe doja ta nënvizoja këtë sepse është thelbësore. Në Shqipëri, për shembull, thuhet për pleqt, pra plaku i fshatit. Plaku i fshatit do të pyetej ai, nëse ajo zgjidhje që bëi ishte mirë ose keq. Pra, plaku i fshatit ishte ai që vendoste. Ende sot është plaku i fshatit, pra i urti. Sot, për shembull, në fshatrat e Vlorës, të paktën, nuk e di andaj ku jeni ju, por në fshatrat e Vlorës, ende sot është plaku. Pra ai më i moshuari, ai që ka zgjedhur populli dhe zgjidh problemet e popullit, është ai që i dëgjohet fjala. Mirë po, në të vërtet, ai vendos kapakun. Pra, është apo nuk është në gjendje, ai ka vendosur kapakun për një të drejtë, ose për një të shtrëmbër, pra për një argument që është ngritur në atë moment. Dhe pyetja është, a janë në gjendje të rinjt që ta bëjnë, pra që të vendosin një kapakun e diçkaje? Për shembull, nëse do të jetë një 40 vjeçar, ose një 30 vjeçar, ose 20 vjeçar që të kuptohet më mirë, mundet një 20 vjeçar të mund të zgjidhë një problem? Pra, gjithmonë është një thik me dy presa, sepse varet nga shumë faktor, nga faktori, si thash, i përvojës, nga faktori familjar, nga faktorët personal, nga shumë gjëra që ti të besosh në atë lider. Për shembull,
Pse në Shqipëri për shembull i besuan Edi Ramës? Për çfarë arsye? Pikërisht sepse ishte ai pak më i moshuari se të tjerë dhe pak më i ri. Pra ishte në një vend, në një situatë që të gjithëve u bënte mirë sepse ishte ky njeriu që do të besonte populli një të ri. Pse nuk besojnë këta të rinj që janë tani për shembull? Nëse keni vënë re, lindën disa politikanë të rinj tani. Disa edhe menduan se do bënin zhvillimin, do bënin ndryshimin e madh. Po nuk i votoi njeri. Pse? E para një që nuk votojnë më të rinjt. Të rinjt nuk votojnë më. Kanë mbetur vetëm pleqt. Por pleqt, kë do votojnë? Pleqt do votojnë një të moshuar. Nuk mund të votojnë një të ri. Duhet të dini tjetrën, e dini se sa herë më kanë kërkuar për të qenë në politikë, edhe në Shqipëri. Unë nuk jam për politikë, por për shembull, gjën e parë që mendova, thash, ndoshta i thash jo, por gjën e parë që mendova, thash, kush më zgjedh mua? Për shumë arsye, do t'ju them se përse. E para, jam i ri. Nuk mund të më zgjidh njeri tani, me fjalë që kush do më zgjedh mua tani në moshën 50, për shembull atëherë kur ishte apo 40 e ca. Kush do më zgjidh? Do më zgjedh një i ri, një shoku im? Okej, dakord. Po të moshuarit. Kur nuk do të më zgjedhin të moshuarit, sepse ata do shikojnë një më të moshuar, pra të zgjedhin një të moshuar, jo mua. Ndërsa për të rinjt, po të rinjt, sepse këtu duhet të bësh një llogari. Të rinjt, a do mund që të më votonin? Jo. Sepse e para njerë, për karrierën, unë kam qenë një iluzionist, një presigjator. Çfarë do të bëj një presigjator, një iluzionist? Me një fjalë, mundet që të jetë në mendjen e njeriu, ky e ka me mashtrim, keni vënë re ndonjëherë që shkruan ndonjëri, ky është mashtrues, ky mashtron. Sepse aq e kanë kapacitetin. Nuk është, me një fjalë, ata duhet të jenë këta tipa që bëjnë këto komente, duhet të jenë në vendin ton, në vendin tim, në vendin ton, për të kuptuar që ky është një art. Secili bën artin e tij dhe unë bëja një art. Atëherë nuk bëja si mund të quhet aktorin, e bëra dhe aktorin, por thosha që më njohën si iluzionist. Dhe duke më njohur si iluzionist, ka një mungesë. Me një fjalë, informacioni, ai që nëse unë do hidhem për vot, ai që do më votoj ka një mungesë informacioni. Se nuk po them që është ignorant, por ka mungesë informacioni. Dhe duke patur një mungesë informacioni, si do më votoj mua? Pra, nuk e dim kuptoni apo jo. Është një thik me dy presa, si ju thash, sepse nëse keni vëre, të rinjt sot për shembull thonë, kë do votoj, nuk do votoj, bile sot votohet 50%. A e dini që dikur vota ishte gjëja më e rëndësishme që të gjithë shkonin për votime, jo vetëm në Shqipëri, në kohën e monizmit, por edhe në vendet e tjera të botës, vota ishte e shenjtë, tamam sikur të martoheshe. E mbani mend apo jo? Po ja u them unë, në çdo vend të botës ishte e shenjtë. Me kalimin e kohës u reduktua dhe sot është pothuajse 50% ata që votojnë. Dhe votimi që tregon se sa vlerë ka vota sot. Pra nuk ka asnjë vlerë sot. Pse kjo? Pse ka ndodhur kjo? Mund të më thoni ju? Më thoni. Ja do t'i lë pak sekonda. Do t'i them. Sepse pikërisht pra njerëzit janë lodhur. Njeriu lodhet. Lodhet sepse thonë këta janë aty vetëm për vetveten. Nuk bëjnë gjë për popullin, bëjnë vetëm atë çka u thot dikush. Po kush janë këta që i thonë të bëjnë çfarë i thot dikush? Kush janë këta dikushët? Pra, përveç se këta janë pleq, pra pjesa dërmuese, por dikush i detyron ndoshta dhe tjetra, ata nuk e lën kurr atë fronin, nuk e lën. Nëse keni vënë për shembull, Vladimir Putin ja la Helsin vendin, se ndryshe nuk do të ishte aty, sepse ishte drejtor i KGB-s. Pra ishte një nga sekretarët e rëndësishëm të KGB-s Putin. Dhe Helsin i besoi vetëm atij, sepse ja la stafetën jo vetëm për vete, por edhe për popullin, për ata që kishte përreth tij. Dhe ndryshuan vetëm vuri Mendelejev, e vuri sepse e mori në vitin 2000 Putin, pastaj e la në vitin 2008
Dhe nga 2008 në 2012 e mori shoku i tij, Mendelejev. Dhe pastaj e mori prap Putin. Dhe është aty akoma. E mban aty. Tani dikush nga ju do thot, po ai është i Zoti, pse s'ka të tjerë që janë të Zotët? Vetëm ai është i Zoti? Ai ka informacione, ka pleqërinë, ka si mund të quhet, eksperiencën, ka çdo gjë. Por ka dhe të tjerë. Kush tha që po ti shikoni ka prezantues në mbar botën, në çdo shtet të botës janë të njëjtit prezantues televiziv. Ju mendoni që nuk ka prezantues televiziv që të thajnë piten që janë fantastik? Po, por mbajnë ata pozicion aty për shumë arsye. E para një nga eksperienca që kanë, nga shoqëria që kanë vendosur, me fjalë mes tyre, dhe nga njerëzit që pagojnë, sepse i pagojnë që të rrinë aty. Pra e njëjta gjë ndodh edhe me politikën. Ata që shkojnë atje, shkojnë për një karrierë politike për veten e tyre, fillimisht. Ndaj dhe njerëzit nuk votojnë më dhe ka shkuar në 50%. Pastaj e bëjnë për popullin. Por ka një problem tjetër, që edhe këta që janë aty, pra të gjithë liderat, bëjnë lojën e dikujt tjetër, dikush i dikton që të bëjnë diçka. Dhe ata bëjnë atë. Dhe tjetra, sa më shumë ecën përpara, aq më shumë eksperiencë ka dhe aq më i fortë bëhet. Politikisht, fizikisht, ekonomikisht, nga të gjitha. Sepse paraja, pushteti, i jep këtë. Po a është e drejtë kjo që dikush të qeverisi, pikërisht pra në bazë të këtyre kritereve, pra duke u bëri pasur në kurriz të popullit, duke u bëri fort në kurriz të popullit, sepse bëhet i fort nga shoqëria që ka, nga shërbimet sekrete, nga çdo gjë. Dhe njëkohësisht bëhet i fort edhe nga shokët që ka përreth. Ka disa që i tradhtojnë vetë shokët e tyre për të mbajtur pozicionin. I mbajnë aty për një farë kohe, pastaj ja fusin, sepse u duhet diçka tjetër, ose për arsye të ndryshme që duhet me se s'bën të rri aty. Sepse u pëlqen vendi, u pëlqen pozicioni. Megjithatë, e përsëris dhe një herë, bota sipas jush duhet që me se s'bën që të qeveriset nga pleq, pra të moshuar apo jo. Dhe mundet që t'jetë si mund të quhet, e rëndësishme ajo qeverisja si bënin dikur pleqët e mosshëm që thash në përtoret shqiptare në disa fshatra janë ende sot, ata pleqët që thuhet plaku i fshatit. Pra, është e drejtë apo jo? Di kaq shumë ai sipas jush, ai plaku i fshatit, kaq shumë di sa që një i ri 40 vjeçar apo 30 vjeçar apo ndoshta edhe 50 vjeçar nuk di më shumë se ai. Thash, është një thik me dy presa sepse varet nga shumë faktor. Pra nuk duhet parë në përgjithësi sepse kam vëre që dikush thotë që ky është plak tani për Biden apo ku ta di unë. Nuk varet nga mosha, për mendimin tim, pastaj do dëshiroja një komentim tuaj. Por varet nga shumë faktor, eksperienca, familja, si është ai karakteri i tij, çfarë ka bërë etj. Pra, duhet bërë një përmbledhje e çdo gjëje të atij njeriu që ai njeri të kuptohet në qoftë se është në gjendje që të qeverisë atë popull. Ka një tjetër problem, akoma më të madh, ku të gjithë ata që janë përreth, duke qenë shok të tij, kushdo qoftë ai që qeveris, mendojnë që tani të marr ca lekun këtu pastaj të shohim. Pa e kuptuar që problemi bie pikërisht mbi ata, sepse aty për aty do të jetë, por nesër nuk do të jetë më. Dhe pyetja është nesër çfarë do të ndodh me të. Nuk është e lehtë të thuash që okay, do marr ca para sot e pastaj të shikojmë nesër, sepse ato karta janë. Sot i ke, nesër nuk i ke. Por është mbi të gjitha, jo vetëm ajo që mund të t'i heqin ato kartat, por mund edhe të shkatërrojnë, mund edhe të eliminojnë totalisht për çdo lloj arsye. Pra nesër. Dhe ky është problemi kryesor, sepse çfarë do të lësh më pas? Kemi një sëri pafund eksperjencash të tilla që mund t'i gjeni gjithandej të disa liderave që shkuan deri diku pasaj vdiqën, pasaj çfarë bëre? Pra, nuk është pushteti, nuk është paraja që bën një lider për mendimin tim, por është diçka tjetër. Emri. Çfarë ke bërë ti? Pra, çfarë po bën ti aktualisht? Çfarë? Ky është problemi kryesor. Sepse çdo gjë ti mund të thuash, për fjalë mund të ofendosh këtë duash, por do të shikosh se
Në fund fare duhet shikosh se çfarë ka bërë ky njeri dhe keni një listë pafund në çdo vend të botës se çfarë kanë bërë disa lidera për popullin e tyre. Megjithatë pres komentet tuaja çfarë mendimi keni, sepse siç thash që është një diskutim në një multivers, si mund thuhet, informacionesh, por është i rëndësishëm sepse këtu kupton thelbin e dikujt. Për shembull që për shembull këtu në Itali ka disa lidera politik që gjenden aty, s'kan bërë kurrë asgjë që kur ishin, vazhdojnë akoma të jenë aty dhe janë vetëm pla, flasin diçka atje, shkojnë 2-3 orë në Senat dhe pastaj ikin. Dhe janë gjithmonë atje, marrin paratë dhe kaq. Me një fjalë, çfarë do t'i tregoj ky nesër, çfarë do të jetë ky? Jetoj, do thot ai, unë jetova, ja u kënaqa sepse ja